Një ditë pasi lideri i opozitës Lulzim Basha me një vendim të tij personale përjashtoi nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, Sali Berisha shkoi në parlament për të ushtruar mandatin e tij si deputet, tani më i pavarur. Jashtë parlamentit me dhjetra mbështetës se prisi në hyrje. Me thirrjet Basha tradhtar, Poshtë Amerika apo Basha Ik, ata e pritin liderin historik të Partisë Demokratike me lule. Pak para se të hynte në sallën e kuvendit, i shoqëruar nga Flamur Noka, Tritan Sheu, Edmond Spau dhe Edi Paloka, katër deputetet e Partisë Demokratike që e kundërshtuan publikisht vendimin e Lulzim Bashës, Sali Berisha tha se përjashtimi i tij është një pazar i turpshëm mes Lulzim Bashës dhe Edi Ramës. Partia Demokratike do të rivendos sovranitetin, legjitimitetin, statushmërinë e saj. Do të gradit poshtërsisht me marrëveshjen Rama Basha. Tani më i përjashtuar nga partia e tij në sallën e kuvendit, Sali Berisha ul në karriket e parafundit. Në të njëjtin rresh me kryetaren e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi dhe i rrethuar nga aleatët e Partisë Demokratike. Pas përfundimit të seancës së parë, Sali Berisha u ndal sërish para medjave. Të qytetarëve shqiptar për të mbrojtur. Ai sfidoi Lulzim Bashën duke i thënë se është ende antar i grupit parlamentar të PD-s dhe se askush nuk e ndalon të hyjë në selin blu. Unë ja çdo lloj diskutimi jam antar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Vendimi, kompromisi Basha Rama është nul and void. Nuk ka asnjë mbështetje ligjore përveç fliqësisë morale të pazarëve prapa shpinë ndaj një force politike që qëndron fuqishëm në pozicionin e saj si opozitë.